Mëngjesin e kësaj të martë në portin e Durrësit kanë mbërritur kroqera La Belle de l'Adriatique. Në portin e saj janë 92 turistë francezë të parët për këtë vit. Kroqera është akostuar në molin numër 4 i përshtatur nga divizioni operacional për mjetet lundruese turistike. Ajo ka lundruar natën e shkuar nga Vlora drejt Durrësit për të vazhduar në mbrëmje udhëtimin drejt i varit. Gjatë qëndrimit në vendin tonë, turistët do të vizitojnë qendra historike dhe arkeologjike. Këtë të martë, ata kanë pasur destinacion Durrësin, por do të qëndrojnë edhe në Tiranë dhe Kruj. Bukuroshi i Adriatikut po kryen një tur një javor në Brigjet e Adriatikut dhe Jonit. Kjo është kroqera e parë e këtij sezoni turistik në qytetin bregdetar. Gjatë vitit 2019 ka lundruar 7 herë drejt Durrësit dhe është e vetmja që është ndalur gjatë vitit pandemik në vendin tonë.